E di këtë shumica e shqiptarve që pan me sytë e tyre se si regjimi Rama Doshi pengoi ndryshimin. Këtë e evidenton edhe Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës, e cila në raportin e saj të vëzhgimit konfirmon elementët që çuan në masakrën zgjedhore të 25 prillit. Sepse çfarë tjetër mund të jenë pohime të tilla si zyrtarët abuzuar me pushtetin e funksioneve publike, keq përdorimi i burimeve të administratës, raportime për blerje të votës për ushtrim presionin ndaj votuesve, sidomos ndaj administratës publike për të votuar për partinë pushtet, vetëse dëshmi të asaj që të gjithë e njohim si masakra zgjedhore e 25 prillit. Përpos dënimit që delegacioni i asambles i bën këtyre akteve, si dhe thirrja ndaj autoriteteve për t'i dhënë fund këtyre parregullsive për të rritur besimin e zgjedhësve në proceset zgjedhore, raporti vendos theksin mbi një nga elementët më djallëzor të kësaj masakre, atë të patronazhistëve dhe përdorimin e dhënave personale qytetarëve, i cili, me fjalët e raportit, përbën një shqetësim serioz dhe që i bën votuesit vulnerabël. Një vulnerabilitet që bëhet edhe më i prekshëm për qytetarit, kur jo më larg se dje, një hetim që është vetëm në fillesat e tij, zbuloi se zjarrfiksi i Bashkisë së Tiranës nuk ishte vetëm koka e trafikut drogës, por dhe një nga patronazhistët e Partisë Socialiste. Hera e dytë kjo, brenda një jave, ku teksa ndiqet filli i trafikut drogës, mbrihet pashmangshmërisht te partia në pushtet dhe lidhjet e saj me krimin, të cilin e përdor për blerjen e votave. Sikurse ishte edhe rasti i dy të arrestuarve të operacionit Lugina. Por nuk më ron me kaq. Misioni i Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës nuk ka qenë vetëm dëshmitar i momenteve të shpërndarjes së parave pranë qendrave të votimit, apo siç pohohet në raport, të presionit mbi votuesit, ku kanë ata vetë vëzhguar se si një person tërhiqej me forcë drejt qendrës votimit dhe instruktohej të votonte. Por ata vetë kanë pësuar presion, pasi kërcënimet nuk kanë munguar edhe ndaj ambasadores e një shteti partner, takimi së cilës u mbyll pasi një nga pjesëmarrësit u rrëmbye nga bandat e regjimit.